Lirika erotike e Lazgush Poradecit. Lazgush Poradeci përforcon tezën se nuk ka lirik të madhe pa dashurin. Në të dy librat poetik të ti, zotërojnë lirikat e dashuris. Edhe poema e ti e fundit Kamadeva ka temë dashurin. Lazgushi këndon dashurin jo si emocion, por si fuqi themelore jetësore. A i këndon këtë ndjenjë si fuqi toksore dhe qiellore, por thellësia e saj vërehet në botën njerëzore, ku e dashura këndohet në nivel të bukurisë trupore dhe të bukurisë shpirtërore. Vasha në poezinë e Lazgushit është motër, shoqe, grua, kurse marrëdhënia me të bëhet me flak, që shënon një nivel të lartë të emocionalitetit. Prandaj, dashuria është fshehtësi plot laftari. Kjo është një ndjenjë e njohjes së thellë, por dhe e bashkimit dhe emërgimit, një varr që merr një lëndim çdo ditë. Zjarri i këtij bashkimi dhe largimi krijon një dhimbje të ëmbël. Kjo veti e shpije poetin në formulimin e dashurisë, njëherë si liri edhe robëri. Lazgush Poradeci ka një konceptim të ri për dashurin. Dashurin dhe fshehtësin a ishe të lidhura me njëra tjetrën, dhe nuk mund të kuptojmë dashurin pa fshehtësin, dhe fshehtësin pa dashurin. Se s'dashurojmë as unë, as ti, por dashuron të dashuria, një dashuri, një fshehtësi, më e fshehur se fshehtësia. Një lloj si te na infrashuri, ku gjithashtu figura e femrës vjen e mjergulluar dhe pa tipare të qarta, edhe Lazgushit nuk i intereson aq objekti dashurisë, së cilës i përshkruan ndonjëherë vetëm ndonjë tipar me veshje erotike, por i intereson vetëm ndjenja e dashurisë që ekzalton atë fund e krye. Pra, ati ja ngroh zemrën jo e dashura, por të qenit i dashuruar, për dashurinë o Zot që shëm një burrë, që se pat ndjerë dot gruaja kur. Ky distancim ka sjell të pranishëm në poezinë e Lazgushit një element të rëndësishëm, mallin, si ndjenjë kultivuar, që për nga pesha e veçantë që zënë në poezinë e tij, mund të konsiderohet edhe si një motiv më vete. Kjo dëshmohet edhe nga poezitë shumta me këtë temë si malli, malli vjershëtori, malli larkt, mëzuni mall. Një tjetër element që i ka sjell poezisë së Lazgushit distanca hapsinore dhe kohore është edhe ajo frymë vajtimtare e disi e dhimshme që e përcjell në poezitë e këtij grupi. Por ky frymëzim që përçon këtë pjesë të lirikës së dashurisë ka përcehet nga fryma që mbizotëron në një pjesë tjetër të krimtarisë së tij me këtë motiv, dhe që përfaqësohet nga poezitë që janë krijuar si një mbështetje më e dukshme në konceptimin popullor. Mjaft nga poezitë e dashurisë së Lazgush Poradecit këndohen edhe si këngë, ndërsa disa poezi si balada që është shumë afër një varianti të një këngë popullore. Dhimbje në dashuri, poeti ishe si diçka të natyrshme, normale, ashtu si që është kënaqësia, gëzimi dhe lumturia që të falë kjo ndjenjë hyjnore. Prandaj, me të drejtë, themi se këtu vërtetohet thënja e tij: më shumë më ka goditur në jetë dashuria, më shumë më ka gëzuar dashuria.